Të luftojmë si në opozit për çdo vot që ta çojmë kryeqytetin në drejtimin e duhur. Në një takim me banorët e njësisë 9, kandidati i majtë për Tiranën, Erjon Veliaj, ka kërkuar që me votën e 21 qershorit të rikuperohen 4 vitet e humbura në drejtimin e të djathtëve. Ne vërtet jemi qeveri në Shqipëri, po në Tiranë edhe në bashki. Edhe të kjo mini bashki ne jemi në opozit. Ndaj duhet luftojmë si në opozit për çdo vot, për çdo njeri, për çdo banor të kësaj lagje që të vinë drejtimin e duhur. Ne kemi vënë një qëllim vetes, që do të fitojmë jo vetëm 11 mini bashkit, po dhe 13 komunat për të pasur një rezultat 24-0 në bashkinë e re Tiranë. Velia ju ndale dhe tek çështja e ndërtimeve, për cilën deklaroi se do të rishoh të gjitha lejet që janë dhënë për para moratoriumit. Çfarë janë lejet që janë dhënë para se të bëjë moratoriumin, kur u ndrua pushteti, që këta menduan që u bëshesh për bëshesh, edhe gjetën terren dhe filluan pallatet, unë do t'i shoh të gjitha dhe çajnë për t'u anulluar këto 60 leje që luli dha kur po ndronte pushteti, sigurisht që do anullohen, se në këtë lagje, imagjino, këtu me zi po gjem një terren ku t'ecim rrugë kaq njerëz. Gjatë bashkëbisedimit banorët i shprehën Veliajt shqetësimet për zënien e hapësirave publike dhe mungesën e parqeve për fëmijët.